Më ka shku menja për një ëmbëlsirë dhe hajdeni me mua se do t'ju çoj në një vend që po i çmend Tironsa. Besoj se e mbani mend Ambroson, njëshin e skiaçatave sot për sot në Tiranë dhe tani po bën namin me tiramisu klasike dhe me pistakio. I provojmë. Faleminderit, lumshin duart. Ja ku i mora dhe unë mendoj të provoj këtë me kafe, klasiken pra, sepse këtë me pistakio po mendoj t'ia jap kolegut që po më xhiron. Çështje moshe, a kupton? Shikojni pak sa interesante është edhe ambalazhi. Duket si një kuti ore. Mm, krem i butë, aromë kafeje, po kjo shija me pistakio po më josh, po... Jo, kjo nuk është normale. Sa herë që unë vendos mbaj dietë, Ambroso vjen me diçka të re.